Bashkimi Evropian edhe në 2030-ën? Bashkimi Evropian duhet ta kemi parasysh në parim tani për teksa pas më herët. Sidomos ka shërbyer, do thoja unë, sidomos në vitet 90 e këtej, domethënë jo në vitet 2010 e këtej, mendimi im për Bashkimin Evropian është mjaft kritik, po ka shërbyer gjithsesi dhe shërben si një utopi, thon. Utopi do thotë utopia nuk ka e paralizueshme, po. Nuk arrihet kur, por na të ecim, na jep drejtimin se ku do ecim. Utopia na duhet, është si një ideal që na tregon se nga duhet ecim. Mendimi im është ky lidhur me Bashkimin Evropian dhe Shqipërinë. E para që neve nuk kemi ecur në drejtimin e dur, pra s'kemi bër hapa për para, po kemi marrë një drejtim të gabuar që na çon për jo për tek shteti së drejtës, tek idealet, pak a shumë ajo si idealizojmë Bashkimin Evropian, po siç e thash, pra tek një narko shtet. Dhe në këta aspekt na duhet. Na duhet si pik referimi për të krahasuar, për të thënë shiko se jemi keq, por jo për ta përdorur, për të mbuluar ato që thash, pra siç don ta përdor Rama. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian na duhet ose na është dashur si një po quaj drejtues, si një arbitër, pra jo vetëm kaq, po si një drejtues, si një arbitër që duhet na ndihmonte në procesin demokratik. Në këtë aspekt, për fatin e keq, unë e shikoj që Bashkimi Evropian nëpërmjet lobingjeve, nuk po hy gjatë interesave, korruptimit, ambasadorëve, 1000 arsye, e ka humbur këtë rol, pra nuk ndihmon një proces demokratik, por duke e parë Shqipërinë nga pikpamja e një interesi, po i themi, geostrategjik, nga pikpamja e asaj që quhet ndryshe stabilokraci, pa më rëndësi ka, nuk ndihmon më procesin demokratik Shqipëri, por mbështet një regjim si ky. Në këtë aspekt, unë gjykoj që shqiptarët duhet të çlirohen nga ideja që ne e kemi gjithmonë, ore që thonë këta, që bëjnë këta, si do reagojnë këta, ja e morën vesh këta dhe tani do regulohet Shqipëria. Jo, jo, Shqipëria mund të regulohet vetëm nga shqiptarët kur të të marin vetë fatet e tyre në duar, për fatë keqë ata i kanë marë fatet individualisht në duar duke i ikur e duke ja lënë vendin atyre si ai kryetari i bashkisë Malsisë Madhe. Pra ju besoni që 2030-a edhe pse duket larg, nuk është viti që mund ta fus Shqipërinë në Bashkimin Evropian me gjitha problemet që kemi aktualisht. Ka pasur dhe një tip anekdote që kanë sajuar, me që tha, qysh në kohë njerës që e shikoni që Shqipëria s'po ecën, Shqiptarë duhet ta kenë sajuar, që se Bashkimi Evropian nënkuptohet si një bashkim shtetës që shtohen, apo jo, dhe futen gjithë shtetet evropiana brënda. Dhe ajo anekdota ishte e tillë që kur hyri dhe Shqipëria dhe këtë unë në shtet nga ta të fundit, filluan të kërkojnë dalje nga Bashkimi Evropian ata shtetit themelues, kupto? Në i farë mënyre, kjo edhe pëndodh për shkaqe jo të Shqipërisë, edhe të vëndës Shqipëria. Po tua do jemi vetëm atërë kur të futem në Bashkimin Evropian, do këndalë vëndët tjera nga Bashkimin Evropian? E kam fjallin këtu që po të shiko rritjen e partive sovraniste, e partive që janë euroskeptike, që bën kritika në shumë aspekte, dhe rritja e tyre është një dështim i kësaj forme se si po sillet Bashkimi Evropian, ku që gjithnjë më shumë është bërë përfaqësues interesash të multinacionaleve, të forcave të mëdha ekonomike, që shikojnë pra edhe këto narkoshtetet, apo i trajtojnë ose na duen për interesat tona, se sa një bashkim i popujve në të mirë të këtyre popujve. Duke pasur dhe ante veta pozitive, se nuk mund t'i mohoj, po unë theksin me vëtë kritika. Dakord. Unë do të diskutoni me edhe një pikë tjetër shumë të rëndësishme, se kundër është vendimi i kasit, i cili ka rëzuar kërkesën e opozitës ose koalicionit Bashkëfitojmë për përsëritjen e zgjedhjeve në Himar. Ka patur edhe më herët një tjetër kërkesë për rihapjen e materialeve zgjedhore, sepse ka hije dyshimi se
janë vjedhur votat apo problematikat e tjera, si gjithmonë të ngritura në vendin tonë sa herë ka zgjedhje. Si e pat këtë vendim të Kasit? Në optikën tuaj ishte i pritshëm se pastaj do doja të ndaleshim pak tek opozita në tërësi dhe çfarë do të ndodhë me të në këtë vit elektoral që e pret? Në optikën time ishte padyshim i pritshëm sepse dhe Kasi është gjithnjë e më i kapur, do thoja, është bën pjesë në kapjen e institucioneve që duhet të jenë pavarë në Shqipëri. Ajo që ka ankimuar opozita më duket pjesë dobësisë së opozitës, sepse unë e kam thënë edhe një herë bashkë me juve, më duket kur kemi folur, që opozita as nuk duhet hynte fare në ato zgjedhje, sepse ato ai është preludi i çfarë do ndodhi në 25 në vitin 2025. Pasqyra e zgjedhjeve të 2025-s. Dhe në këtë aspekt unë do të kërkoja më shumë nga ana e gazetarisë, investigimit, se si shpjegohet kjo diferencë, për të kuptuar edhe më mirë strukturat se si janë kapur, do më thënë nga aty, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të Ramës që kishte, shkojnë e dalin 1500 vota sipër, në një mënyrë të pa logjikushme, kur të gjithë kryetarët e bashkisë, edhe mbrapa dhe ai Goro, e tjerë dalin të lidhur me grabitje pronash. Si ka mundësi që në vend që ky populli i Himarës, aq më tepër që ja provoka dhe kjo drejtësia që këta janë grabitës, dhe ka dalë sheshit grabitja që kanë bërë, janë shtuar faktet, i votoka më shumë akoma. Hajtë ta shpjegojmë këtë paradoks, dhe për mua paradoksi shpjegohet thjesht duke kuptuar atë që thash më herët përsëri juve, ju kam thënë regjimin e Maduros, ku duke u kapur gjithë institucionet, rezultatet dalin ashtu si duan. Në gjitha format, për shembull një nga format që flitet për në Himar, është ky shtimi i numrit të banorve, ku di unë që i kanë bërë rezident... Numra fiktiv, banor fiktiv. Ose fiktiv, ose... Këto janë gjëra që duan hetuar, nuk hyun. Nuk e kemi dëgjuar opozitën të ketë një pretendim të tillë, zoti Lubonja. Po unë kam përshtypjen, dhe jo vetëm përshtypjen, po dhe ndonjë informacion që sigurisht nuk mund them se e kam të konfirmuar 100%. Edhe një farë mënyrë edhe opozita dhe nën kuptim në këtë më shumë nën kuptoj ajo Partia Demokratike e Vlorës në fund fare aty duhet funksionojnë edhe, si me thënë, degët e partisë në përzonë, në rajone, e ka shitur këtë punë, sepse për në një interes atje, për në një hotel, për në një vilë, për në një resort, për në një gjë, se kështu funksionon pushteti. Kur them e ka shitur, nuk ka bërë asa të minimumin e detyrës që duhet bërë. Ky vendimi im, edhe pse... Erisha nga balkoni mund të thot në një fjalë, po ka që nuk mjafton se partia duhet jetë një organizëm i gjallë, i shtrirë në terren edhe tjera tjera. Me që dhe zotin Berisha, me sa mbaj mund të nuk është se kemi dëgjuar ndë njëherë, edhe në periudhën kur kishte fushat elektorale të fliste për zotin Gjikuria, ju ka bërë për shtypje kë fakt? Them drejtën nuk e kam vënë re, se ndjek gjithmonë, tani që po e thoni juve më bënd të mendoj, a i dihet që ka qenë kandidat i... Vinte nga radhët e partisë zotit Dule në Mosgaboj. Dule, që vinte prej andej. Dhe në një farë mënyre, ndoshta përgjithsinë kryesore, nuk mund t'ja vëmë për dësë aty, po dhe vetë zotit Dule, në një farë mënyre që hyrin ato zgjedhje, e kam fjanë që hyrin ato zgjedhje, se rezultati ishte i qartë, e kam pas qartë ata. Por... Këto janë hipoteza, se s'mund t'i vërtetoj, kam djesin që këtu ka dhe një pazar bashkë me Grekun, se ju thoni për Berishën, për dhe reagimin e Mitsotakisit dhe për atyre që kishin bërtitur aq shumë për Bejlerin, bile dhe Bejlerit vetë, si kur që kam dëgjuar aq shumë mbas këti skandali. Ka patur një lloj marrëveshje në heshtje, po thoni ju, mund të ketë patur.